Këshilltarët e opozitës BDI dhe LSDM kanë kërkuar më shumë përfshirje dhe aktivitete rinore në qytetin e Gostivarit. Kërkesat e tyre kanë ardhur sot, kur në rend ditë të këshillit ishin dy pika përmes të cileve u bë plotësim dhe ndryshim të statusit të komunës së Gostivarit te pjesa që ka të bëjë me rinin. Janë dy ligje që duhet ndryshuar, ishte sqarimi nga shumica. E këshilltarja Emane Shkovska nga LSDM kërkoi që pasi ndryshimi i statutit ka të bëjë me të rinjtë, të hapet zyra e të rinjve dhe rinis të jepet më shumë hapësirë për të qenë aktive. Sa kam të pobaram ushtinata da naznaqi službenik za mladi i da organizira kancelarija za mladi. Dua të kërkoj që komuna të emëroj zyrtar për të rinj dhe të organizoj zyrinore. Zyrtari për të rinj emërohet nga zyrtarët administrativ që punojnë në administratën komunale dhe njëti është obliguar të udhëheq me këshillin lokal rinor, të cilin ne dua ta formojmë dhe me zyrë për të rinjtë. Pastaj ai duhet të koordinojë dhe ndjek çështjet në interes të të rinjve. Zyra duhet të jetë në suazat e komunës dhe në ligj është theksuar saktë se cilat janë obligimet dhe kompetencat që duhet komuna të ndërmarrë për këtë zyre, e cila është servisi i parë kur rinia duhet të theksojë kërkesat e veta, problemet dhe interesat e tyre. Këshilltarja Lim Zeqiri nga BDI tha se sigurisht mandatin e parë dhe në vitin e parë të mandatit të dytë, kjo përbërje komunale as pak nuk jep rëndësinë e duhur rinis. Regjistrin qendror të Agjencionit për Rini dhe Sport, komuna e Gostivarit është një nga komunat që zyrtarisht nuk ka të emëruar administrator për Rini. Ky këshill duhet t'i jap jetë aktiviteteve rinore në fusha të ndryshme, edhe atë mbrojtje të hapësirave të gjelbra, ruajtje në ambientit qetësor, arsim, sport, kulturë, shëndetësi, që do të thotë se është organ shumë i rëndësishëm që për 5 vite ka qenë rahije. Ne si grupi këshilltarëve do ta përkrahim, do ta mbështesim këtë iniciativë dhe themi se më mirë vonë se kur. Pos këtyre vërejtjeve të opozitas, ndryshime dhe plotësime dhe statutit të komunës që kishin të bënin me të rind, kaluan me unanimitet votash.